lidhur me ligjin për zonat e mbrojtura, kemi tashmë në studio ekspertin e ekonomisë, zotin Zef Preçi. Zoti Preçi, mirë se erdhe në studio. Shëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Preçi, gjatë rryes së sotme ka pasur debate, çfarë ndodhi konkretisht? Ky aktivitet me mbështetjen e ambasadës britanike në ndrejtimin e Westminster Foundation organizua me synim për të sjellë një tavolinë ekspert vendas, aktivist shoqërisë civile, kryesisht nga fusha e mjedisit, por dhe të tjerë, disa hartus dhe zbatus politikave, për fat keq nga qeveria nuk ishte e mundur të sigurohesh prezenca në kujt, me parashtim të një drejtori nga Ministria e Drejtësisë, që merret me antikorrupsionin, dhe njëkohësisht u shkëmbyn mendime për jo për të qatë qumshtin e derdhur, si i thonë, sepse ligjet tashmë është miratuar, por për të parë tre element kryesor. Spari, procedura sa si vlerësohet, cili është perceptimi rreth procedurës së ndjekur, pra është realizuar konsultimi publik që parashikohet për të gjithë kuadrin ligjor që ndërmerret në kuvendin e Shqipërisë. Së dyti, çfarë implikimesh pritet apo mund të krijojë nga këndvështrimi i vlerësimit të riskut korrupsionit, dhe së treti, cilat mund të ishin disa hapa të mëtejshëm që përmendë ju në fillim të kronikës, me synimin që ligjit të goditet, dyshimi është njerëzor dhe se cili taksa pagus qytetar apo votues i këtij vendi, është brenda të drejtës së tij kushtetuese dhe njerëzore për të kërkuar sqarimin me ato institucionet që ka ky shtet. Sa takon në hapit parë, pra procedurës që është ndjekur, ka një perceptim të gjerë, jo vetëm nga shoqëria civile, por edhe më tej, duke përfshirë dhe trupet ndërkombëtare, diplomatike, Bashkimi Evropian e tjerë, që shifet që nuk janë respektuar ato parashikime që kanë bëjnë me ligjin për konsultimin publik. Ka pa disa konsultime të pjeshme, dhe vetë mënyrë se si është ndërmarrë ky amendim, në fakt është një ligj i ri, dhe nështë nuk duhet të flasim më për zonat të mbrojtura, por duhet të flasim për zonat të pambrojtura, mbas miratimit të ligji, ka shkuar në pikën që u propozua nga 12 deputet, që nuk kemi sigurt nëse kanë në i lidhje me zonat e mbrojtura, u tha që vjen nga kërkesa disa bashkive që kërkojnë të administrojnë teritoret zonave të mbrojtura, dhe në njëtën kohë u komentua nga qeveria pa kaluar në një procedurë të mirëfillt, dhe votimi në parlament nuk u krye mbi bazën e ligjit propozuar nga deputetet, por mbi bazën e ligjit të rishikuar mbas analizës që i bëri qeveria dhe opinionit që ajo dha. Kështu që parë në këtë këndvështrim, pavarësisht kohës dedikuar, duhet pranuar dhe pranohet gjerësisht që procedura e konsultimit publik për te i përmbajtjes nuk është ndjekur. E qartë. Pastaj, kur flitet për përmbajtjen, hapi i dytë apo çështja e dytë që u trajtua sot në këtë aktivitet, është fakt i njohur që janë një numër elementesh që e ngrenë pikpyetje të mëdha mbi pasojat që krijon. Dhe kur po, jo, pikërisht tek to pikpyetje edhe që pasojat që krijohen më mbrapa, por qenë më i drejtë për drejtë. Ka pasur akuza se ky ligj është hartuar nga qeveria për të zbatuar projektet që qëndrojnë në sirtaret e kryeministrisë. Kush po favorizohet? Tani, keni ndonjë ide dhe konkretisht, nëse, dhe nëse keni emra biznesmenësh apo kompanisë? Nëse flasim për interesat që fshihen mbas kësaj, kjo do duket shpejt, sepse kanë lënë një vit kohë për të shikuar kuadrin ligjor. Ajo që ka në këndvështrimin makro, do thosha, është shqetësuese, është fakti që, me sa duket, elita e biznesit, oligarkia, nështë edhe segmentit krimit organizuar, që kanë akumuluar shumë të mëdha parash, po kërkojnë sfera për investim. Edhe zonat e mbrojtura, nuk është çështje emrash, do të jenë publike sapo të merret vesh. E kuptoj. Sapo të merret vesh, sepse po sot ka një lajm që nuk është kontestuar nga qeveria, që katër ministri po është dhënë urdhri të nxjerrin një akt të përbashkët ligjor, përmes të cilit do të listojnë zonat kryesore të mbrojtura në të cilat do të investohat, pra po nxitohat pa u botuar nga zetë zyrtare, pa u zbardh, pa u tha boja, që të fillojnë të zbatojnë. Këtë do thotë që presioni është i madh mbi qeverinë dhe du të jemi koshient që këto janë gjëra që ndodhin. Në të njëjtën kohë du të jemi koshient që mbrojtja e interesit publik, harmonizimi i interesave midis brezave që jetojnë sot dhe atyre që vinë është përgjegjësi e të gjithë qytetarëve, nuk është thjesht përgjegjësi e ekzekutivit. Duhet pranuar dhe ana tjetër që përmes coptimit të zonave të mbrojtura,
justifikohen disa veprime që janë ndërmarrë deri më sot. Do thotë që ndërtime leje që janë dhënë për qendrale apo për resort apo për element tjerë në territorin e zonave të mbrojtura tashmë kërkojnë legitimitet dhe kjo duhet lexuar dhe si një mburoj ligjore për SPAK-un dhe duhet konsideruar si një ligj i porositur që nuk rrok një fushë caktuar, ta zëm teatrin apo ndonjë si kjo, por rrok një sektor të tërë dhe krijon fusha investimi duke ngritur pikpyetje të mëdha midamin që sjell të ardhmës së vendit. Pastaj ana tjetër është që nga pikpamja formale ligji nuk ka ndonjë model. Domethënë flitet për zbatim të konventave, por është larguar prej tyre. Flitet për respektim të principeve që ka, kanë konventet me cilat Shqipëria është pal, por janë shtuar parime dhe elemente të tjera që nuk janë në këto konventa. Dhe njëtën ko, edhe kuadri më parshëm ligjor, fliste për transpozim, për kalim të pjesëshëm të kuadrit ligjor në kuadrin e integrimit në legislacionin vendas, por që ky përsëri largohet dhe mbështetet thjesht në të drejtën e ekzekutivit për propozuar dhe të parlamentit për të miratuar. Ju si eshini qëndrimin e presidentit Begaj dhe çfarë kërkoni më konkretisht nga ai? Unë edhe shumë tjerë që mendojnë se ky ligj nuk mërën interesin publik, nuk i shërben as shtimit të ardhurave bugjetore, as shtimit vendeve të punës, dhe mbi gjitha mirë përdorimit, atë përgjësi që duhet kemi përball brezave që vinë, mirë përdorimit aseteve në dispozicion, ky ligj meriton të rishikohet. Do të thotë të sillet në standardet e mbrojtjes interesit publik, në standarde kushtetuese, në standarde të marrëveshjes stabilizim asociimit, pra të rishifet në kontekstin e plotë të tij. Dhe nga presidenti i Republikës do të ishte dëshirueshme që për të reflektuar ndjeshmërinë publike që ekziston, të ushtronte të drejtën e vetos, pra ta rikthente për shqyrtim në kuvend, për t'i dhënë kohën e duhur të gjitha palëve për t'u shprehur dhe duke përfshirë dhe kontributet e institucioneve ndërkombëtare. Mos harrojmë se ligjet kësaj natyre janë miratuar her mas here, por kanë qenë të mbështetura me pikpamjet asistencë teknike dhe janë pjesë e procesit integrim. Mjafton të kujtojmë çfarë thot raporti 2023-shit, që referon rekomandimet edhe 2022-shit dhe nevojën për të vendosë standarde të mirënjohura, të mirëpranuara për administrimin, mirëadministrimin e zonave të mbrojtura. Zoti Preçi, ka pasur në fakt edhe një reagim nga përfaqësuesit e Bashkimit Evropian në Tiranë në lidhje pra me këtë projekt ligj. A mendoni se ndërkombëtarët do të mund ta pengojnë apo ta bllokojnë këtë ligj? Unë nuk dëshoj të bije në Gratskën që ndodhë shpesh që ne si taksa paguës, qytetarë dhe votuës të këti vendi presim shpëtimin, pra daljen nga situatat e vështira për mes nërkomtarëve. Shqipëria është një shtetë i pavarur prej më shumë se 100 vitesh. Jo, presioni tyre, a do të mund të avinte në pozita e qeverisë? Përgjegjës për mirëadministrimin e fondeve, aseteve, pasurive, sotme dhe perspektive, efektive dhe potenciale të vendit janë autoritetet shqiptare. Në do të mësojmë të kërkojmë llogaria tyre që marrin përsi për qeverisin fatet e vendit. Ndërko, roli i nërkomtarëve në këtë rast është i pa zëvëndësushëm për të kuptuar ku jemi duke devijuar dhe për të kuptuar konsekuencat që prodhojnë vendimmarrje, ligjbërje të kësaj natyre. Unë besoj shumë dhe shpresoj që ky presion do të vazhdoj dhe njëkohësisht nevoja për të sqaruar, ne duhet të ndihmojmë qeverinë në sensin e sqarimit të bazueshmërisë kushtetuese, ligjore dhe të integrimit në mënyrë që të mbrohen interesat publike. Kështu që është e mirëpritur çdo lloj kontributi i institucioneve ndërkombëtare, është e mirëpritur një ushtrim i përgjegjshëm i rolit që ka kushtetues nga ana e presidentit të Republikës. Dhe njëkohësisht shoqëria shqiptare duhet të shkundet, të bëhet më përgjegjshme në kuptimin e mbrojtjes së interesave në kohën e durë dhe të mos presim pastaj që të gjykojmë pas faktit kryer. Dhe së fundmi, cilët do të jenë hapat e mëtejshëm që do të ndiqni nëse ky ligj do të vijojë të funksionojë, pra le ta marrim mirëqenien që do të miratohet edhe nga presidenti i Republikës. Në forumin e sotëm u përmenden opsione të ndryshme, por ajo që ka dihet që rruga institucionale është kjo që përmendëm, pra një takim informues i mbështetur edhe nga deputetët tek presidenti i Republikës. Nuk përjashtohet mundësia protestave të çfarëdo lloj në kuptimin protest qytetare, pra duke shmangur patronazhimin apo privatizimin politik të tyre, dhe dërgimin kushtetuese, duke përfshirë dhe mbështetjen e avokatit të popullit,
metet rruga institucionale dhe rruga e lishme që jep mundësi institucioneve që me integritet dhe përgjegjshmëri të ushtrojnë funksionet e veta në mbrojtjen e interesit publik. Më konkretisht, keni një afat për zhvillimin e protestave? Nuk ka ndonjë datë të përcaktuar, po shifet mundësia që të mbështeten gjerësisht nga aktorë dhe faktorë të ndryshëm, shoqërisë civile, faktorë politike të tjerë, në mënyrë që natyrshëm të demonstrohet shqetësimi qytetar sa i takon këtij ligji. Zoti Preç, ju falenderoj që ishe në studio. Faleminderit juve.